Deputetët e shumicës parlamentare arsyetonin rishpërndarjen e parave të buxhetit, thanë se kjo qeveri punon në mënyrë të përgjegjshme, ndërsa parat dedikohen për rritje të rrogave, përkthimin e TVSH-s për mbrojtjen e liçenit të ohrit, shëndetësinë, bujqësinë dhe sektorët e tjerë. Por opozita kritikoi se po reduktohen para nga investimet kapitale dhe transferohen për të dalë aktuale. Slaxhana Mitovska nga vëmëro DPMN, me qëndrim se me këtë rebalans nuk ka ardhmëri evropiane. Kostadin Kostadinovu përgjigj se opozita e pengon rrugën drejt bashkimit evropian, duke pyetur se pse janë kundër rritjes së rrogave. Ova vlada i sovoj rebalans në buxhet. Kjo qeveri me këtë rebalans të buxhetit nuk do të mundësoj ardhmëri më të sigur dhe arsim evropian për ne qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Nas, kërjanit në Republikë Makedonia. Në shtu imat e protiv? Qka keni kundër rritjes së rrogës minimale? Të kemi një situatë ku një antari bordit ekzekutiv të vëmëro DPMN-s të bëjë thirrje për protesta në qofse nuk rritet rroga minimale. Premila minimal në të platë. Rebalanci i buxhetit u votua me 56 vota për dhe 22 kundër, me të cilën sipas qeverisë bëhet rishpërndarja e mjeteve, atje ku do të arrijnë më shumë efekte, ku qytetarët do të kenë më shumë të holla dhe ku biznesi do të ketë mbështetje më të madhe financiare për hapje të vendeve të reja të punës. Me rebalancin do të ketë reduktim të ardhurave dhe të dalave për 0.5%, respektivisht për 1.2 miliard denar. Deficiti buxhetor do të mbetet 2.7%, kurse revidohet projektimi për rritjen ekonomike në 2.8%.